Atëherë Ami të të pyes sepse këta Po, sa shikoj sa më po rrinë dhe me pyet, duar kështu. më pyet. Ë, Sa vajti ora, sa shkoi afërsisht? Ora nuk kam, po po shkon 10. 10? Përafërsi, po. Pse çka? Largo tani sa më shpejt të ikësh aq më mirë është. 10 filloi, është natë, domethënë ulet lëvizja e njerëzve, domethënë Po jo, edhe më ky goni. është është Po jo, më goni, unë kam ty, pastaj ç'punë Më ka? ke mua? Po. Po mirë për 3 mua ti apo si? Deri tani Po tri dolëm ke bashkë qenë. rrugës. Sa të vinë njëri që na gjebe të muna. Ja merrni këtë. Po ik se Mirë, duhet mirë, më po mirë. iki Ik, vetëm. ik, ik më mirë se vjen ndonjëri se kush nuk vjen. Dhe do thuash ti për çfarë të gjen. Mirë, po normale, po të erdhi njeri normal dhe u ngatrove, u e rregullove. Po të të vinë ndonjë tip që ka në një vit e gjysmë që s'ka dalë në portokalli. Të të vi... Urdhëro? Ça? Kun? Jo, mor, jo. Hapi portën shpejt, mor! Hapi më portën, hapi shpejt! Shpejt, mor! Ha! Ha! Ka dalë, ka dalë se po na puth me në vend keq, a vash. O mër plak. Qa keni Po punë ai ku që për je, vetëm mor, të dire? Nini, ku je? Ku je mër plak? Da, e kom qenë me pushime da, në taljet, në taljet. Ça plazhi, ma? Ça plazhi e të thonë ti, kom bo në burg pushimet mër daj, në burg. Ça thu tire? Në burg? Po mër daj. Ku ka plazh në burg, mo, ça thua? Po, e, o, në gjokë, në gjokë. Çunat që kom në Itali unë janë gjitha mren. Ke Aha. vazhdy? A, mojnë telefon, do mu, o, Nino, hajde mër daj, se është boj burguri, pa pam. Po. Me pesë yje, mjes drek, dark, me pi që të kit qefi ty daj. Aha. Vetëm hajde dha po u marrë se rrugën ta pagujmë ne. Oh, Çuna, çuna. e paguanin ata biletën. Po, mër daj, e, apo s'kishte shoqni të mirë aty. Kishim një gardian italian e kishte emrin Giuseppe, ky i thjeshim Gigi e këtij për shkak. Ah. Ai vdiste për atë kongën daje, ja Gigi ti Gigi, ja Bobby ti Bobby. E pa pame, e pa pame. Edhe këtu në Shqipëri vdesin për atë Qa këngë. thu mër plak, e, me këto burgje që ka bo Italia një gjo mu këtu, me rob shpije për dy vjet, ka për t'ja futit asaj Turqisë për pushimere. Ma Qa men. thua, Ja, burrë? këtu ne jena. Wow. Gjithë atje kanë më shku, ma men. Mirë shumë që nga burdheu. Qa thu, mër plak, Po që qa- nga fantastike E, fare e, burdheu. Një sekond, një sekond, një sekond. A kom qenë unë burga ke qenë tje? Jo, mo ti. Po qa ke që frysh tje? Po tha instinktivisht nga që Po frysh edhe ti. vlla, dil në zotat, qalli ke vlla. Mirë, ma mirë, mirë, normal. O, o Nino, po tani çfarë do bësh në Shqipëri? Me çfarë do merresh? Tashi daje duhet me i gjimu lekut se ka vu leku motor CDI, s'ka klysh kthese me e kap. Ashtu është ke të drejtë. Qa thu mër plak? O, o, o Nino, O me. Që ke? se dëgjojnë këta në mbrapa. O, ma, ma. Do më bësh një nder të keq e vllai. A e për hajë, ja, inshallah, që... Kam një njeriun tim. Ha? Po ku të them është sy pa trembur, është është kështu, ta marrësh me vete ta bësh si vetja jote. Ta bëj E kam- si une? Të lutem me Për kamera. hatër ta të bëjnë si ty mër vlla, qa thu ti? mër, plak? Faleminderit. Vetëm ka ca kushte daj. Urdhë. Të paktën duhet vi ka nej familje me tradit, me tradita hajdut liku e daj, mos je që futja kot vlla. Hajduta janë. Po. Që të gjithë vëllezërit hajdut i ka. Vetëm ky ka goditur kështu pak budalla, është është i ndershëm. Po pse Nuk mër të daj? vjedhi. Ky me defekt në qëlloi mua? Ço ky vlla? Po le të mësojmë me Po ty. ti Nino. ke të po vlla të paktën ja 3 vjet burg të paktën sa për fillim vlla. Jo, mos jo, jep kështu kot. është dakord i bën ai. I Po ti bën bëj ky. me ty. Po më vlla ta jap llafin e ke. Po vetëm të lutem, mos më pre në besë, ë? Dua fjalë burri. Qa thot ky më vlla? Qa thot ky ai Po njeh normal. njerëzit tje? Ku o kamera këtu? Jo tje, jo. Te aja, aja me kallëm të madh, aja me gjamë me hun. Ku e? Haj këtu e. Hori as më. He, Hori më. Ka dal, ka dal, vazhdo për na hym më, dha vash. Në lë, në lë, në lë më dal, ka të shkuar. A vash. Një gjë këtu. e. Që të më shofi i gjithë publiku Top Albania Radios mu këtu i herë. Shkoft kilja të bardhës imi lek daje. Edhe mu ekstradofshin 5 zjarmat që kom në Holland, që i ka vdek nona ati muhabeti. Pa Daje, jo, ue, po rregull nuk të bash? thash unë të bësh be kaq të rëndë burri. Po jo. jo, daj, këto janë Po mos betë u që hir kom kaq në rregull. siklet. U Unë kam kry. besim tek ty vetëm të lutem. U bo, Ë? daje, U ik. bë? Ik. Të ta sjell që tani të prezantoj? E ke tash ide? Po këtu e kam, Ja, këtu e ma, kam. ku, Ta ku? sjell. Ku e Ë? mër, daj? A ta sjell, ta shikoni Po, ju. ku është, mër, Jepi orkestra, jepi, jepi shikoj. Hajde, qyr. Po, po, ka kema ti se del la llafin, o, po. Ka kema ti se del. Se bone? Mari? Mos na fluturo me prasje, ka Ja, dalë. ja, ja. E, Pa jeri. ka e prodhu ti mërdaj, një rake? Jo, ja. Jam pi veriu, jam pi veriu, po pinoj këtu në Tiron. Pinoj ke Partizani pa jaf, e bëj shku ardh. Du 8 orë me shku, 8 orë me ardh, i orë e gjysë vje me pinu në Tiron mu. Ku punon ti, e? Ke Partizani pa jaf. Ti shyqyr që i ke halet afër aty se s'del shraja as me bo shurrën duhet ai, ma sa rriti. Dra, dra, ha. Po mirë marr plak. Me arushën ke lujt orthi minorthi që e shtërnun shasi kështu? Ja, ve, ve, veo, ve, dëtojmë, dëtojmë. Sa vjet e vjen Jesi, notën ve, ve, ti, ve, e. po, ha. E pas ka dhi çik Armani me këtë modën e funit të pucve. Pa të shkur që ke. Ka mur pjesë mos me kreps. Ti pse lon serat batalle, hapi kom, hapi kom. Ai? Hapi kom. Ha, hapi kom. Hapi. Si, si, si. O çun, nuk jem të të thëmë mu hap byth, ashe, hapi kom atë. Ha, si shto, ha? Ha, shu. Ha. Da, daje, sa ul të pase sa do kartin ti daje. I di, me si ta rrugë si janë tri herë më ka hasën do karti, veç tët. Qo, se për na e qanë e derdhet voj rrugës, qo. Hape gojën një çik. Hej? Ha, mo është më tamë, thot, hape gojën se do kontrolloj. Pa ti erë drejt shafare është edhe ke horë me këto dhomë që i ke bo kasepe? Ja, ja, kam blujt misër. Çdo misër ti? Po, nuk e qoj misrin mu blujt mu dhene. Pa, froni ma kallinin mu, unë e bluj. Si shto, po. E pas e blujt me gjithë ka qa rumër daj? Dre, dre, Ti dre. do ke 2 metra kub beton me të mush dhomë tyre? Si a thori? Po, po këne i ka veshtë e mjellë në i gjoti, apo e ma kot? Më ka raj her i birthon molle, E. ka dul fitili dy plom jashtë veshit tër ti, Mirë. e ka mu deda fitilin e ka mjellë në bërtë vet, Rregull. i ka bo koqet molla ma të mdhoja si koqet e shalqinit. Kët, kët radhë mos i jep llafin detit se do e mjellin bashkë hashash daje. Hashash, vështet, po, ha? Po të turje shure. Si, si shto? Jam, jam alergjik për dritë s'dillit. Ka gjetë dritë e diellit gjysmë të nosir. E pas se kam pinu mi njerëz gjithë jetën, e si të shtim vret dilli ku del pjashta. Po. Për ne më bë si këmish pa hekurasi Pa, mua? pa, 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 jem Asa i zgjut pas e qelluti mua daj. Jam, Am jam zgjutu, e. Ti, a? Kam pi notë dy kave, Mirë, gjithë i zoni gjumi veç unë jela zgjut. Pa ne jemi Jo, zgjutu. se- Po, nuk e- nuk e e si do- të shim me bo me se- pa i kave për O, notë, çun, gjithë zgjut O, për notë. çun! Jam të thonë ai ftillut. Filloje kur dushi, filloju. Po jam, jo me fill Lasha stare, daje, lasha stare. Që the? Vari lesh daje. Qa o kja? Atë leshof shon ty kaptinën, një gjë këtu, një gjë. Emrin si e kem, thuj emrin. A o? Ta gëzosh. Tash. Se kam se shtu emnin nu. Si e ke? Emnin e kam Gjin. Sa emra ke ti për ta? I të një. Gjin. Gjin, po. Ta gëzosh. Plakën si ta quajnë ma ma të Hafife, pa pe shkurt e therim FIFA. Po tezen si ta quajnë ty mër plak, UEFA? Dajën e kam FSHF. Një gjë këtu, unë jam Nini Daje, Nini Bulës. Nini Rregull. Bolis. Do folish mirë ti? Do folish mirë apo ta inauguroj 15 me ty unë? Qyqa? Ha? Unë se të me, me të thonë se unë... Një, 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 Që të bore si të djek motorin, që të bore? Pa, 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 po të... Pa të keq se pej, pa të keq, pa të keq të shumë me të thonë. Që rëp shkim shpi. Rëp të shpajs. Rëp ku ti kesh, mi mlidh bashk, thuj sa bon. Aaaa! O, është mëth. Me që të ka zonë plaka, me mëzat kooperative? Tra, tra, e, He, rëp të sa shpajs. bon? Po, si të shihina, mama, baba, unë, shtatë vllazën kina qenë para dy vjeç, 12 vllazën i na bo si ta dy vjet si s'ka pas drita. Sa, re? Po, Po jo mërda, keni desh me mobilu shpinë me gjithë këtë kallëbllike? dra, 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 E dra. të rujtë zoti, ty mër të rujtë zoti. Plako, koncentracione di herë tash. Koncentracioni. At, at mbifshin ball ty inshallah. Koncentracione e them unë, ti thu mos u hallakat. Mas në lakat. Rregull. E, ata thonë në reshë di? Si të thushe? Po, shtirnohu. Mirë, rregull. Mirë. Shtirnohu. Mirë pra, mora vesh. Shtirnohu, se Oj! mi thje. Mos u shtërno shumë e daj se lçon e gjo. Rregull, ashtu. Po, Tash, me të ranë shpull ty, çe po ti? Me mra muti, më shpull muti. Unë Jo, thom- jo, unë, unë. Ha, ti, Ha, ti, ha, po. me të ranë Ha, shpull muti, unë thom, pash dorën e marrër ti. E një herë se se kapem gja, e një herë. Me të ranë ty në grusht, ti, direkt, Lum krahi. o qun, me të ranë shqelp ty, Ma që po ti? shëllër, ti se pas e pa dhësh në kom, se ti Po- që... O qun i gjë këto, do të dhjes ndrun sytat, more vesh apo? Ah, Oj. Do me dhiti, që që si me se, thuj, që si me se. A mërgën llaka që më ke Nuk boti jem mu. gëndhak, uri. A di mër trujt zot, pa, a- ec më shpi, ec më shpi, ec më shpi. Kina me të flet bashkë? Do flesh poshtë trujt zoti, hec. Ah, ka me flet poshteje. Do flesh poshtë në bodrum. Hec. Bodrum sipër teje. Or çun. Unë do fle në dhomë teme, që është sipër bodrumit tem, që o poshtë dhomës teme, me themelet e shtëpisë teme, në shtëpi teme. A kupto? Ja. Si e jo? Po, e po. Po apo jo? Po jo. A che il grande Dio ti mandasse un fulmine? Ciao, kje? O të bëf zoti gazep ty Po e zoti gazep mu, si me bu zoti gazep mu? Po s'ke bu zoti gazep. E, e, e.